Unë hala moj kontakte me disa prej personazheve që kanë qenë pjesë Bigut aty. I kom sheshu gjanat me krejt që kom pas probleme, jam shumë okej, ju kom spjegu edhe publikisht edhe aty në mënyrë personalisht që ka qenë thjesht një loje dhe po du mi lon krejt gjanat mrena, sepse aty nuk je në suazat normales, edhe mënyra reagimit, do më thonë, ti mundesh më u kap për një gotë pse e lujte prej anës majtë në të djathtë, që diçka jashtë shtëpisë nuk e kishe bo asesi. Po, e Po vërtet. aty të kapi nerva se je izolume, nuk je në kushte normale dhe nuk ke të bëjsh me njerëz që i njeh. I njeh vesh në mënyrë televizive përmes mediave. Kështu që kjo është seni i parë. Pastaj vendos ti vetë nëse do me majt kontakte me dikan prej tyne. Me disa mund është mu përshtat personalisht si tip, me disa jo, kështu që është njëjtë si ku t'je në klasë Ose në me shkollë. studenta, në shkollë. Do më thonë, në klasë mund më konë 40 veta, po jo me krejt ma në kontakt masi që të përfundon shkollën, e kalon në universitet, a? Do më thonë, është e njëjta gjë.